Alo. Nga telefono, zotri? Përshëndetje moj Eli se moti ke hup se të mytën këta të dy anësh. Faleminderit shumë që të paktën Edhe- ju, Edhe Sara, edhe kjo tjetë ana, të mytën Dafina. të dyja. Po. Po, e vërtet. E vërtet. Vallahi njëna po thonë jo burrat i kanë fajet, jo gratë, jo se po zhvishu këtë këshirin. Dil si ka hije nuk të kshirin kush hiç. Të lumt. Se kanë gratë e veta, se tha këtë burrat e martu mbi 40 vjet e përpjet i kshirin femrat e reja tjerat. Kush po e kshir? Big Brother pse e kshish na? Pse? Na nuk bona budall ku janë budall njerëz vet. Po pra. Po çashtu, a kupton? Çka se Edhe kishe çka fol kur tema. partnerit? A? Çka se kishe fol kur partnerit? Po Eli, Po. tradhia Eli edhe ata dy tjera që ke ajo shoqja para me, shka tha, shka foli. Gënjeshtrën, tradhti. injorimin. Po, një nërimi, gënjeshtën edhe tradhtia nuk falet. Tradhtia është ku të bëhet, bëhet në dytë. Ja bëj tradhtin gruas, për shembull gruaja kur s'do të më të ma fal mua dhe ajo ta ban tradhtinë bashk njësoj, se ku të martohet një se pi japim 200 euro ose 300 euro pi japim martes, me tradhtu një një tjetrin s'shkon kërkun hiç. Sa Po, të ndëgjoj shumë mirë. Jo, po unë po mban përsërit televizori, ma mi mos me ngu televizorin. Jo, a kupton? mos ndëgjoj fare televizorin. Ma vonë po Ti vjen, veç a me kupton? mu fal, po. Tradhtia s'ban hiç, edhe ata gjithash ata dyja tjerat. Po Sara diçka mu nga si gjithë ke burgi për burra, son, Jo, edhe për Dafina. gra, edhe gratë, edhe gratë, edhe gratë në burg, ku të bëjnë krim. Po? Njësoj jena, s'do me thonë që burri është ma nalt se gruja, njësoj barabart janë. Po pra. Mirë, faleminderit. O Eli moti s'kum më asi se s'jam konë në zonë, janë një muje gjysë, dy s'kum pa, thash Faleminderit ku që e sot pas. jemi ne, falenderoj shumë. Edhe